أخذنا أن من آداب قضاء الحاجة أنه إذا دخل ينقطع عن ذكر الله. Kemi marrë që prej edukatës, dhe mëhonë të kryes në uës, është që të mësë përmendën Allah në ato vende. Indama, mëthëlen, e te wadha fi devrat e lmija, au i rridi e këtesin, la e gjëhar bil besmele, e kule ha sirën. Kër të mërë abdes në vendet e nevoje, dhe mëhonë në banjo, nuk e përmendë emri Allah në formë publike. Hatta kalama në nas, la e te kellem bi kalama në nas, illa indet dharura, mëthëlen, qata al ma, يقول انقطع الماء اما ان يتكلم ويدخل في الهاتف او يقرا الجريده نعم ما دي هذا فيال تزاكنش من nuk është preferuar si fol në banjë vetëm në rast nevoje domon që të nuk është preferuar se të ndalet aty të lexoj revista dhe të fal të zgjat biseda në telefon e kështu me hatta al hatif al aula wal afdal la tadkhul bil hatif tad'u fi al kharij ma mira është të edhe me telefon të mos futesh në banjë ta lësh jashtë إلا إذا تخاف عليه مثلا من السرقة لا مانع ولا الأصل لا تدخل به إلى دورة المياه. برأيي نصف ريكسور شدكوش من تعميل بندوش ما ميرا مستقوتش مثلا.